Ceremonia përkujtimore për grupin e Kumanovës nuk filloi si të gjitha ceremonitë, të cilat organizohen çdo herë. Të revoltuara familjet e dëshmorëve fajin për vrasjen e djemve të tyre, u hedhin të gjithë politikanëve, të cilët janë në pushtet. Smail Zekaj, njëri nga familjarët, tha se ky shtet i ka fajet për vdekjen që u bë djemve të tyre. Ky shtet i bjen edhe na bjen prindve tyne, për të cilët jemi të vujt për ata që kanë ra. Jemi të vujt për ata të cilët dirgjën dhe për burgjët Slavo Macedone. Ky shtet në ngujon neve këtu. Ky shtet është mësu me lëshu sallën e kuvendit edhe mi majtë të bimet në syndyrme. Neve nuk kemë merita më nejtë në këtë këthin. Ju lutem, do të ndërmarim diçka? Mbi 40 orë luftime të pabarabarta dhe duke mos e vrar apo plagosur asnjë civil, këta trima s'ka se si ndryshe të quhen përveç se luftëtar të denjë të kombit shqiptar, tha Smail Elezaj, në emër të organizatës së veteranëve të UÇK-s. Skenaret e tilla kishin për qëllim friksimin dhe nxitjen e shpërnguljes së shqiptarëve nga trojet e tyre. Organizata e veteranëve që nga fillimi i përleshjes ka bërë thirrje forca u barbare që të rrisin nga Kumanova dhe të lënë popullatën në qetë, sepse ne shqiptarët jemi mësuar me skenaret e tilla nga barbarët serbëslav. Familjarët kërkuan nga institucionet e Kosovës që të bashkëpunojnë me autoritetet maqedonase dhe sa më parë të zbardhët e vërteta e vrasjes së tyre dhe të punohet në lirinë e 29 djemve nga Kosova, të cilët ende po mbahen në burgjet e Maqedonisë.